Këto 84 vite, çka të mësoi, çka të mësoi jeta? Jo e më mirë është kur ti je i qetë dhe i dashur me njerëz. Edhe me të keqët mos reagosh keq. Është një mos reagosh keq. Çfarë dojnë të flasin? Ti mos ka përgjigje. Mos e kush një. Ashtu kemi jo ne, e ne kena fitu. Pse? Mos vjen një vilën ati. Përshëndetje të gjithë shikues të dashur. Uh, kemi marrë rrugë nga Kosova në Tiranë. Dhe arsyeja është e bukur, për shkak se 84 vite i ka mbushur dhe pa dyshim, uh, ka çka na mëson nga jeta. Uh, Këtu afër meje kam nënën Lule. Nënë Lule, faleminderit që pranove me qenë pjesë e emisionit. Faleminderit ti që erdhe. Uh, Nënë Lule, po të kthej pak mbrapa komplet. Uh, si ka kalu jeta jote? Në fëmijëri edhe... Në fëmijërinë e kam pas të mirë. Fëmijërinë e kam pas të mirë, më ka majtë Zoti mirë. Në rini, të qinë më ka bërë Zoti shumë bukur. Uh, Fëmijërinë pjesën e kemi pas babën që ka qenë ekonomist, ka punu ekonomist në mbretit Zogu babë. Edhe na qeverisë mirë ai, dinte dhe ai bënte ekonominë në rregull në familjen e vet. Edhe pse në rini, e falënderoj Zotin e madh që më ka nejtë pranë, se do kishe hynë në burg, se hynë gjithë shokët e shokët e mi atëherë, se për një fjalë kishe në burg atë e neve. Unë punojsha në spital te, në kardiologjike të zemrës, edhe aty kom punu 20 vjet. Aty kom hyrë ditën e parë dhe kom dalë ditën e fundit. Nga puna, 20 vjet. Pse? Se thash që uh, ne doshim heshtjen, e në bëmë, ah, mirë, ja, kaq fjalë, s'është më tepër ne. Se na kishte thonë baba që mos folni se më në gojën sus. Mos shit kurrë, po vetëm bleje na ka përëshim. Bleje të vëmë dëgjo. Edhe dhe po dëgjo vetëm të mirë, thot, një të mirë që të që ty që mund ta bësh ti atë për të atë mere. Tjetër s'me. Edhe ishte vërtet ajo fjalë që tha baba. Dhe ne nuk kiqë. Se na tha, se shkon, shkon burg, nëse. Edhe gjithë kapin shokë, shokë dhe mirë, për të burgjet, dhe për një fjalë goje. Pra, më mirë nëna Lule është me dëgju. Me pa. Mos shit kurrë të një vënd, vetëm gja. Vetëm blej. E ka të veshin përne. E të hisë të shqipë neve. Ke, ke qenë nëna Lule nxënëse e mirë? Kam qenë me nota 5. E tashi grup që kam bërë shkollën e mjekësisë, unë kam marrë nota 10, si gjuhë. A, shkollën e mjekësisë? Po, 5 vite e bona. Sepse, di se e bona 5 vite? Se bom 2 vite që fillum punën, masnej 3 vite i bom punën në shkollë. Shkojshin, 3 në javë shkojshin. Edhe mbarova. Ku, ku e sheh mjekësinë sot? Kemi mjek të mirë? Kemi shumë. Ka, ka mjek të mirë. Ka. Ka mjek të mirë. Po, ka. Ka mjek të mirë. Nëna Lule, 84 vite i ke mbush tash. Po. A, mbi të gjithë, domethënë, këto 84 vite, çka të ka mësoj, çka të mësoi jeta? Thash pra, mos shit Pa vetëm blej. Përveç kësaj? Ajo, edhe puno më du. Puno, mos rri kot. Je lodhë ndonjëherë? Ha, ha, ha. Për Allah, aq lodhje kishim ne dhe racioni kishim 200 gram bukë neve, deri 18 vjeç e kom pas 200. Pastaj u martova, edhe linda fëmijën e parë, atëherë më vonë 400 gram. Me këme hekit të rinjë, këme që shumë kitë me, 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 s'kishte, me racion, deri në nëndhjetë më të ronë kemi qenë neve. Qite mi gjerri, një javët, një dhetë kokrra ve për javë, e, gjysë kile gjizë, e gjysë kile djathë. E një pak më margarinë u gjujte. Margarinë. Aq kishim ne, s'kishim më tepër. Racioni. A ishe 50, a ishe 10, a ishe 2, a ishe 20, s'është më gjë, aq ishe racioni. Ke, ke pas frikë ndonjëherë gjatë jetës? Po, kishim frikë se, s'është se kishim shumë kujdes, ne rrishim me, me, ashtu në punë, në shpi rrishim rehat, në shpi tonë, po, në punë dhe të kishim kujdes për gjithçka. Dhe unë jam. Jam dekoru çdo festë që ka pas Shqipnia, që ka gjithë vitit. Marrë dekorata, kam marrë ashtu që jonë fleta nderi. Në fillim fare më ka dhonë një herë 300 lek edhe një herë 300 lek. 300 euro si thonë të shumë. Edhe aq sa i hoqën lekët edhe na jepshin fleta nderi edhe medalje që i bashë që i kashë. Atë se njonë është, si ishte, atë për kishë. Si, si e sheh Shqipërinë sot? E shoh që është zhvillu shumë. Si që është zhvillu. Këto është kontrapiste, si ka mundësi të jenë gjithë to. Të habi, kjo ka qenë vetëm fushë kodër. Me po, kështu ka shku përpara. Edhe kanë ardhë, kanë ndryshu nga gjithë Shqipëria që kanë ardhë këtu që kanë bo Shqipëria. Shumë mirë, shumë mirë është po. Bërë gjatë me pazari ka gjë që unë asë gjë gjatë që a janë shqyrë në gjë, ajo s'është në dorën tonë. Si, si e sheh nëna Lule gjeneratën e re, në, në, nëse e, e krahason me gjeneratën e juaj edhe sot? A tonë kanë qenë heshtën shumë, së pëzëshin pas jo, se ne kishim frikë, ne rrishim me frikën. Po se këto janë të lirë, janë mirë, të mirë janë, se në keqë gjeneratët të mirë janë. Të shi ka në rrugë të keq, po, si thonë fjalë, një qinë një, do t'jetë një. Si e përshkruan dashurinë? Dashurinë, se ku të në dashuri? Në përgjithësi, për një. Një, një është, gjëja më e mirë është kur ti je i sjellshëm dhe i dashur me, me njerëz, edhe me të keqin, mos reagosh keq. Është mirë të mos reagosh keq. Pse? Mos vjen nivelin atij. Ti respektoje. Ti respektoje. Ai po që që dojnë flasin. Ti mos ka përgjigje. Mos e kush një. Ashtu kemi jo ne, e ne kena fitu. Unë tash në 2012 më dekoru prapë. Komiteti i mësanët, kur ishte 100 vjetor pavarësisë Shqipërisë. Çfarë mësove prej këtyre dekorimeve? E që që? Ato të komunizmit gjithë e këmë hudhë ke lana. Apo? Ja, gjithë. Ja, tha, shka në më të gocë, se mbi hudhë ke lana. I me qëronë që së du. A këte e kam rujtë, një dëmbë. Pse, nëna Lule, i ke hudhë? Më shkak? Kërë e kujtoj, se si ka qenë. Unë e agjërojsha, me gjithë shoqin, me ne hangëm syfyr. Ne e harroj, thëm, hajde se kam bo gati syfyrin. I smunë për shkoj në banjë, a një një gjë në shkoj në në denoncoj ke shefe kuadrit, dhe ku në mëngjes atë nesër në fret ajo neve, dhe i që ishte në orën tetë jeni këtu. Dhe ne ishim të unë tetë bashkë me ata. Edhe nuk shkum në shtëpi, po ne disa të takuar. Ha, ha. Ne kemi agjëruar sot jo? Jo, dhe sa jo, ne ham. Ne kena hangër bukë në ato. Se kuptova, i qartë tha e, he, dhe është e bërë. A, na tha kjo të lukmun ty dhe tha i balës, i bëna sa. Në tak hangër, tak, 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 ne agjërojshim. Tak, dhe një gjithë, të ujë. Jo, jo, nuk ka gjë. Ne ham, ne bërëm shumë për shpi do të marrim me vete bukën e gjellën. A kena e keqe shoshu. Nëna Lule, kur, e përme, kur përmendet komunizëm? Oh, sa i ndyrë është e jema. Çka ka brenda komunizmit? Na trego pak për gjeneratën. Gjithë, gjithë të këqijat i ka. Gjithë të këqijat i ka. Sjellja e keqe që është bo këtu, presioni që është bo këtu. Lujshin me që kishë shumë të jetë të re që janë lujtë në që të Ka qenë shumë sistem keq. Mirë ishin vetëm ato, po policia ishte mirë se punojshin e kishte rrogën e mirë, edhe oficerë ushtarakë të kanë ato kishin rrogën e mirë, ata haqin që mo që të se që ka po prapë në atë me frikë se hej, fjalë po të thojte, e bo, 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 i zë tjetë bukë fuqin. Edhe ato, për shembull të ministrive që punojshin në vende punët një, populli ka kjo me një gjithë. Ka munguar mungesa e lirisë. Oh. ka qenë, ka qenë, ka qenë e tmerrshme. Edhe shkollën që bëjshim neve, do të ishe domethonë, sus, edhe shkojshim në shkollë ne. Ishim, ishim, ishim dhe fëmijë të mirë, se ka fëmijë që, ta e zëvë dire berkot, në bon që në që, jo, ne nuk bëjshim asnjë. Jo, e di që fjalën e prindit që më sonini, se të shkojmë në burg edhe ne, edhe do të shkatërroni, do të marrë për bukë, do sos ne të gjithë, sos ne të gjithë, jo, jo, ishim fëmijë të mirë të gjithë. Ne të shumë të mirë janë, djemtë dhe vajzat janë të mirë, janë të mirë, punojnë, bajnë, janë shumë të mirë, së më na thonë. Jo, jo. Tash, për të vaderë në pësën pardon nuk ka. Ka që në që po jo, se ato mos mund ta përshësin gjithë, në gjithë, në gjithë, në gjithë, jo. Nëna Lule, lidhja jote me Zotin, kur ka qenë momenti? A, ne, unë që fmi, unë kom qenë një vjeç që kom postimin e pejgamberit, selam, e xhamia Kokonozit, i thonë, aty ke pazari joni. Dhe pastaj, kur u ndërpre, e ne s'guxojshim mo, në asnjë fëmijë s'guxojshim me thonë me gojë Zot, prasmi. Pastaj, në vitin 86 më vdes nona, në nëntor 86, 25 vdiq nona, dhe vdiq dorën time dhe unë e pata shumë, shumë të rëndë të kjenë nënë. Dhe kur bënë 6 muaj të nënë, sa vdiq, u mblodhën robtë më gjitha, dhe atë e kujtojshin e Unë më la gojën së forca. Në këtë kohë, kur hikën ato unë ftohë të qapën nënë. E në kur hikë ke shpia ke burri, hika rrugës të qa. Nuk se a gjithë burri që ke balkonit të vetë, po vetë të robët dhe më pamu. Nëse, hajde ka, nëse, hajde ka. E në më shkova aty. Tash mendova ka që ka smun, pas ka nevojë për një ndihmesë, është po shkoj. Pse qatin? O, tha, kam ne, se të shumë kam ne, ka dëne. Uh, Gjithsi, të arë për ditë më shumë ftohtë dhe adhimja për nënën time, nuk di, s'mund pa e qetësoj vetën. Një gjë me nënën, na këtë një për një një libër, me halë. Ajo, ajo më të tim, ajo faqe, si i thënë ne, aty ku vëmë ato vjetërsimet, dhe ka e dhoma që vëmë vjetërsimet, dhe drumë dhe këto gjëra, aty shkon të ajo që u faqe ke drurë, pra pa drurë, dhe se di, edhe natën, jo ditën. I bënte, i bënte asgjë. Gjitha bakte, ditën, jo. Se kishte frikë edhe fëmijën e vogël, kishte frikë. Se thoshte, boni nona kështu thoshte. Kishte frikë. Edhe ajo më dha një një gjanë, e shkova në shtëpi të është si maj men sa vakte, dhe më hru vakte, të së 50 pa i bo, Nëse tha dhe unë, mas javën këtë të gjithë mësoj që ka, që mësoj, për javën mësove gjithë ato, ato surë të vogël të qëtë, ato dhe që të fundit. Më dha dhe Kuranin, pastaj që lexojsha. Dhe unë në shtëpi u falsha tinëz vajta dhe tinëz burrit. As burri s'e di që, në ndështë nga marrë për që po falë. Kur hapë kreja, tinëz për që. Unë isha gjojë me marrë qumështin në mëngjes atje kem, se më është në të natës, shkoj në kërë që në famë. Edhe shkova të ke, ke them, ka të o, e fusha s'parë dhe djemi, edhe pastaj të mëshëm qumështin e hishë të shpia. Po shkoj në e zi, po shma të së faktë në matë, që ato vdesin të gjithë, po është më rahatinës. E përmende edhe nënën. E, fjala nënë. Nënë. Nëna i thë që Nëna. Çka do të thotë për ty fjala nënë? Ha. O, thelbi i shpirtit, nëna. Thelbi i shpirtit. Edhe sot e lu. Që la sot e. Edhe shumë e mirë, mi shumë e gjashtë në vjeqe. 59 vjeçe, se dhe vjeçe, 59. Gjere. Të merr malli? Ah. Po si flet me atë? Dhe zihesh me atë, dhe pajtohesh me atë, o të të shë. Së në zihesh me të dhe një, si zihesh me në tate. Jo, po, kur shkon mirë, përse. Ta e ka qenë shumë punëtore, shumë punëtore, shumë e shkathët. Edhe ajo, ta bëj të shmaj se dhe bëre. Në shëshe e bërë shumë, e tësha. Dhe babën nuk ishte kush me gojë, me qarët me njënë tjetë, bësh një dhe që ju dojë që s'dojë. Dhe kur hike baba vle, me dalë në pazar, me vinë kafe, në shok. E dhe u pa dalje, se për takoj Ramazon në ti ke, ke kafje. Ajo se me shte, me në me në me, e në se, ja ku dush, jo se po për sot, po fikim për nesër. Edhe ai i bante të gjitha. Ai ka qenë shumë i mirë, baba. Ai, po tonë, kërshit donë që kështë la, vite ka punë, kështë la plaçkat ajo aty. Ai që bën të asgjë që ishte tha i gjithë e palos e vetë atje ke ke dhoma. Pi gjithë edhe i godiste vetë në pësaj. E ndihmonte shumë nanën. Shumë e ndihmonte. Që që sheh sot ata që nuk i respektojnë prindrit në vend? Shumë, shumë gabim është. Sidomos prindin. Se dhe kur shkoj ke varri, unë qaj dhe sot për ato. Ja, apo i është një më afër me me një. Lule the që shkon edhe tek varri. Shkojmë, shkojmë neve. Zakonisht, ma shumë shkojmë në, në, në verë, se në dimër të shkohet, se është, është shatë të vina atje dhe është shumë larg. Nuk e, nuk e bashkë. Për në verë ne shkojmë vazhdimisht. Bashkohemi dy motra e motra shkojmë atje. Ku vinë vllai e ku vinë ato shkojmë me ato. Përmende motra, dashuria e motra. Oh, ne shkojmë shumë mirë. 10 fëmijë neve. 10 fëmijë. Për Allah, për Allah, për Allah. Kaq unitet kena pas të njëri tjetrin sa s'bova. Po ka të bëjë shumë edukata e familjes. Edhe shifshin e mirësi, prindër të ku zishin kur, edhe ato shifshin edhe këte, për shembull që kalamajtë. Vita hadhe, vita si vetëm unitet, vetëm unitet, vetëm unitet, vetëm dashuri, vetëm respekt. Edhe ne ja. Se, se, se përshkruan fjalën motër? Ha. Po hajë se i gjen. O shumë motër motër. Shpirt. Tash që ka vdek nona vetëm motër, e ne kemi ngushëlluar njëra tjetrën me kemi dhënë dashuri të respekt, mos u mërzit. A, Lule, ti edhe ke strehu në fakt 10 vajza shqiptare. Po, ato nga Maqedonia edhe nga Kosovë. A do të rreshë në Shkup është Rabia Mustafa, këtë që tani është të norë. Zemër. I goca është në Gjermani, jo, nga, nga, nga Kërçova. Pse i strehove, në fakt, nga... U takum ke xhamia aty, ke rrugë e vajtë, ke gjunje aty, edhe Si që ndjova një fjalë që përdorë, dhe unë thash, ose për ka jeni ju, se këto gjuhë që si që e, e jona, po. Ha, ne jemi nga Kosova. Ha, të kuptova nga e folme, thash. Si ne një, po kështë e shkollë e bëni? Ha, dhe kjo, po thash, për që nevojë më kërkoni mu se ju nevojë, thash. Edhe ato, thash më jepni numrin e telefonit, po, thash do të rrës një ditë për të pimë kafe bashkë, edhe shë bëmë, në pimë kafe, u bëmë, pastaj më thanë që ne jemi në këtë gjendje me shpinë, ka hikë shkollë të tjerë, maru në shkollë dhe ikë, ne kemi dy veta, po të shtrenjtë, ishe, 600 euro. Atë s'kishë mundësi të pagu. Aq shumë. Edhe thash mirë se kur edhe unë një për burrin, që e kam pas shumë mirë burrin, kam pas qenë, ka qenë një shumë fisnik. I them, o, me të, kështu kështu janë ca goca, i po, i shkon për mjekësinë, aty marrë këtu është je je, se mos e kur vinte ajo Lejlaja në, në Vitrit, kështu, e i themi Ilyas, i që më shtëpia Lejlas. Shtëpia motrës ishte bosh fare. Baba tha, mirë tha. A sa mirë qujmë. Burri. Një shkujmë, bjeri këto të imë. E në ka shtatori, din tetori, majtë o kështjejnë, më se i qova atje, ato u gëzura atje më. Tash me në dy shoqe tjera që kini ju, e në bashkoni, rrini. Që ishe, ishe shtëpi e madhe, madhe. Edhe e bon shumë, ato sa harën. Më të një me i vit së mori që ajo, unë së mora, fa dhe ajo së mori. Mas i të të thënë vetë, së më zarja. E lishë në të kë hafti dhe atje lishë në të. Flet me to, e taku? Po, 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 Po të ishe, se kom qenë gjithë Kosovë kështë të Dikush më ka edhe një artan në ushë për të këtë beni. Artani është në Medine të që artani, është në Prishtinë. Ka shëti gjithë Kosovë, nuk të s'kam shku. Në më knaqë edhe ato vajzët shku për shëti. E do Kosovën nëna Lule? Ja, ju e keni rujtë edhe Atë që kemi pasur ne, për të verë si neve thashtë. Ju dashurinë dhe respektin që keni për një tjetër, që keni rujtë shumë. Dhe më ka bo shumë përshtypje. Qoftë në Shkup, në Bri, ku janë shqiptarë, sa që ku shku. Se ka një, një plak aty ka po një, një ashtu, ka një pus në Afrikë, për me emrin tim. Edhe një djalë të unë në Shqipëri në Berat, ka po atje në, në Liban një pus për mu me emrin tim. Se kom thonë unë kështu që unë s'kam djalë dhe unë po di që unë shia ime Nuk dhe me bërë ma. Se vajza në për shpia të veta. Vajza linë më safira shumë shpia saj. Edhe ai djali nga Berat i gjuhë të fjalë të mjendës. Ta kështu dori. Ta kam lënë emrin të të përmend, rrafë shumë për letë shumë të këlla. Lule, përmendët që kemi ruajt respektin ne kosovarët. Jo, ju ishimi, ju keni 100% ndryshim me neve. Në më, ashtu kemi qenë ne, ne si më tash. Se si jeni ju? Jo, si më se, di pse janë, janë shkëlqis shumë, se u huq feja 40 vjet, Kishim fe vane, në të shkët fillu, mas në dhejtë, fillu neve, në mësu për fe, në bëtë. Domethonë pa fe, keni qenë të humbur? Hare. Hare. 40 vite pa fe? 40 vite, o, je. Tash një më dhe që kom qenë në te, kur unë ndalua ja në... Pse, pse është ndalu? Po komunizmi vrejt bëtë të punë. Në që, sa në ju, marë të rratëshe. Po për gjeneratën e re, pa dyshim do të më spjegu. Jo, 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 hu që vjetër, e fusën bukë në vjetërit. Po ta gjenë, po të dikton një që bon namazën dhe agjëron e po, në, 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 Nëse po një fjalë goja të fusëm, pse? Ai kishte interes me mush burgun. Pse? Se ato i burgosin vende në punë. Ato i kanë këtë pallatet në Tiranë, ato i kanë këtë trupë, ato i kanë gjithë gjërat, ë, burgosin. Pa lek pa jo kanë. A, si e sheh këtë përçarjen Kosovë, Shqipëri? Apo nuk ka përçarje? Jo, nëse Shqipëri, Shqipëri, po nuk e një tjerë. Ne s'kam pas përçarje. Ne s'u njifshim fare, unë s'e kam ditë. Në beton, shumë shumë fjalë s'i kuptoja fare. Që ne kishim pas përdorë të fjalë. Po të mos i përdorësh 40 vjet. Janë ndryshuar, duhen gjithë. E bon shumë. Në ke qenë nënë e mirë? Hmm? Po. Po, unë kam qenë shkëlqyeshme. Çfarë i ke mësu për fëmijëve? Ato e falënderoj Zotin, për vajzat që kom, e falënderoj Zotin, që ma kanë zbardh fytyrën, nuk ma kanë zi. Ato si më mirë, e falënderoj të veta, shkojnë mirë, janë mirë. Çka ju ke thonë gjithmonë? Jo. Fjala, fjala cila... I thoshe këtu. Mos shit, bej. Si baba. Si baba, e njëjta gjë. Mos shit, bej, më thoni. Se në ti të keqe që të thotë fjalë më të jo, që të vetë, të pëton, mos i thuj fjalë tjetër. Ati me të butë foli, e në hik pas e rërbo. Sa i të shkruj, i shirë, si ka mundësi. Që kjo nuk më dha asgjë, mu nuk më shau, nuk më mori. E, e vetë venë, për që si gojë, pëse? Si ka mundësi që bone atë, që s'më shau mu. Unë shava e që. është ma mirë shumë sa ti kështë shpi. Në s'vje një vilë ati gjithë. Kjo është e. Nëna Lule, çfarë të mësoi varfëria dhe çfarë të mësoi pasuria? O, varfëria të ka mësu pëneve. Që më ka edhe sot me këtë bukë hajon e saj më Se kom pas 200 gram. Deri 18 vjeçe. Pasuria? Nga, nuk e që, qyqit e që, i mor gjitha i shë pasën të i mor gjitha e të i që ka bojë. Pak i kre marrë të nevojshmet. Se, Se deri në 50 s'ka pas asgjë neve. As radio, as të gjëra, si sa, deri në 55 televizioni. E ne me që vetëm ato që ishin të partisë, neve s'na ishin pa televizion, në 90 kena marrë. Nëna Lule, uh, unë në fakt falenderoj që pranove me qenë pjesë e emisionit, shpresoj që kemi sjellë diçka të bukur uh, për shikues. T'rujt Zoti edhe paqe shëndet gjithmonë në jetë. Inshallah. Pra, shikues dashur, erdhëm deri tek fundi, edhe pa dyshim i falenderoj dy bashkëpunëtorët e mi, Air Events Films edhe Set Music. Po ashtu edhe platformën më të re J.com. Dhe mos harroni gjithmonë, uh, ecni me Zotin dhe ju ruajt Zoti çdo hap të jetës. Na, me Zotin.